time a sheep shot's gone wrong. Nëse nuk ka atë kush që më ato trendi ditës, në etiketë e propozuara kush është kë? Faleminderit, kundra ka, s'ka pse ne, s'ka konstatesi me ato trendi ditës me etiketë e propozuara. Do të thotë, nga këshilli gjysor jemi 10 antar prezent, nga këshilli kryer 9, për të dy këshillat minimumi apo ona formale për të proceduar se i plotëson kushtet për marrë vendimin dhe për të bërë takime është minimumi 9 antar. Do të thotë, të dy këshillat e plotësojnë këtë kusht formal. Ne dimë se ligji për përgjegjësinë disiplinore për prokurorët dhe gjyqtarët kjo hynë fuqi, dhe janë disa çështje që me qenë se kemi pasë në zyrët prokurorit disiplinore për bashkët, kjo në lidhë që nesë dy këshillat edhe në basë ligjit për përgjegjësinë disiplinore të ndërmarin veprimet e për bashkëta që ka në bajt tani me procedurën hetimore si dhe me procedurën e vendimarjes. Një për dhe draftimi i rregullores
pajtim me ligjin e ri për përgjegjësinë disiplinore. Ne kemi draftuar një udhëzues për zbatimin e ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kemi bërë dy forma, një formë udhëzuesit, një formë të vendimit dhe kemi parapo 5 pika. Pika apo udhëzues zyra prokuror disiplinor dhe komisioni disiplinor që na fat prej 6 muajsh nga hyrja në fuqi e ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve të përfundojnë të gjitha lëndët e mbetura në punë. Paragrafi 2. Udhëzues zyra prokuror disiplinor që të gjitha lëndët e pranuara pas hyrjes në fuqi të ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve t'i transferojë tek autoritetet kompetente në pajtim me dispozitat e këtij ligji dhe ligjit për procedurën e përgjithshme administrative. Paragrafi 3. Udhëzues zyra prokuror disiplinor që të gjitha palët ankuesit t'i adresojë tek autoritetet kompetente për paraqitjen e ankesave për shkelje disiplinore ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Paragrafi 4. Obligohen kryetarët e gjykatave dhe kryeprokurorët e prokurive për pranimin e ankesave dhe shqyrtimin e tyre në përputhje me dispozitat e këtij ligji. Në paragrafi 5, udhëzimi hyn në fuqi ditën e shkrimit nga kryesuesi i Këshillit Gjyqësor dhe kryesuesi i Këshillit Prokurial. Këto janë domosdoshmë 5 pikat apo 5 paragrafe që kemi parafoh. Tash ne do të mirë vetë bashkë të vendosim të shkojmë në formë udhëzimi apo në formë vendimi. Të dy forma pikat nuk ndryshojnë njëra të njëjta. Hapi diskutimi lidhur me këtë çështje. Kush do me motionin? Unë, Jesus. Faleminderit për fjalën e Jesus. Përshëndetje këtë kryetari shtetit, të nderuar antar të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Këshillit Prokurial të Kosovës, të nderuar partnerë ndërkombëtar, media, si sta dhe kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, ne këshillat kemi ra në dakord që ta mbajmë një takim të përbashkët me qëllim që nxjerrim një udhëzim apo vendim me qëllim që të zbatohen dispozitat aktuale që të ligjit për përgjegjësinë disiplinore që ka hyrë në fuqi para pak ditë. Udhëzimi ka për qëllim që t'jap sharrim zyrës së prokurorit disiplinor me qëllim që të zgjidhen lëndët të cilat janë në hetim apo kanë filluar edhe procedurën disiplinore. Në vazhdim e kësaj çështje, si me kryesuesin kemi pajtuar që me qenë se ligji aktual në fuqi kërkon që këshillat nxjerrin akte të mbrëmshme ligjore, rregullore për zbatimin e ligjit, dhe me qenë se përmbajtja e ligjit është e njëjtë, nëse shqyçani prej fillimit deri në përfundim, përveç asaj që i ndalë masat disiplinore për gjyqtarë dhe prokurorë, jemi dakorduar, natyrisht që sot në këtë takim do të marrim vendim përbashkët që edhe me grupe të përbashkëta punuese t'i aktuojmë këto akte nën ligjore me qëllim të një efikasiteti dhe një profesionalizmi më të mirë. Në këtë drejtim, si që pa dhe kryesuesi, ne kemi përgatitur një vendim apo udhëzim që do të bashkëbisedojmë në aspektin e normativ, si do të ta quajmë këtë akt, me qëllim që t'i japim udhëzime të qarta dhe zyra e prokurorit disiplinor mos ketë problem lidhur me lëndët të cilat i ka në trajtim. Nga informacionet e para që kemi marrë, aktualisht në këtë zyre janë dikun prapërsisht 70 e diçka lëndë që janë për gjyqtarë dhe prokurorë, dhe konsideroj që afati ligjor që ka parapo ligji aktual është 6 muaj dhe është një kohë mjaftueshme për me zgjedh këtë lëndë me stafin që e kanë. Më pastaj ne do të bisedojmë ndoshta në vazhdim pas hapjes së debatit edhe për sistemimin e shërbyzëve civil, personelit që kemi në dy këshillat me qëllim që t'ju ofrojmë mbështetje kryeprokurorëve tonë, kryetarëve të gjykatave në të ardhmen, sepse kanë tani mësh një eksperiencë dhe ne po jemi në fazë krejtësisht tjetër të disiplinimit. Kjo do të ishte një pyetje të shkurtë. Faleminderit. Faleminderit Jesus. Dikush tjetër? Ani taki dishon?
Urmarenit. Faleminderit. Hapi diskutimin. Tjetër. A
Unë faleminderit profesor, përshëndetje për gjithë panelin. Unë kisha një apo një pyetje drejtorit të shoqërisë së tyre drejtorit të gjithë protokollit disiplinor, që në të në një tema detajisht lidhur me numrin e rasteve disiplinore sa e keni planime, sa e keni filmuetime, sa e në timi preliminare dhe sa e jeni që sa mund janë që në keni në nëmë dhe një vetëm. Edhe arsye të tine lëndë dhe pëse kanë dhe një posë së një gjestok dhe po shka kanë dhe të nëmë në nëmë të të shkotë në së kanë dhe në në shkotë. Një dhe që në dhe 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 në qytetë kemi dy raport disiplinor, një inspektor gjyqësor të Bogdan Gjyqësor në Gjorgj, të cilët me punën e tyre maksimale kanë arritur që ne në vitin e kaluar në këtë vit bartim vetëm këto lëndë, se ashtu që kemi këtë numër që kemi parajosh. 69 lëndë janë si hetime të preliminare, dhe të cilëve akoma nuk të kapë që në disiplinor, në normalisht nuk vitin nëse të kapë të tema apo jo, dhe të bëhat nga një proces preliminarit i mbullimit të informacione. A, ne, të kërë jetë të është për prokurora, po? Në të përgjësi në gjithë përgjësi. Nuk e kemë një prerje sajnë për që pasë në prokurorë. Ako ma raportin për të nëtoa të vitit të një të kretë të vitit në dalit. Jemi në përcaj të përgjësi në sajnë një po në komës madhe. Por është, konstruoj që është një shifër e ose një mund për e gasët që është relative, jo shumë madhe që ne do të përfondojmë. Ne kemë një më të gjanë, të cilat nuk është nërmarë akoma aktive të prindë. Që në thotë, kjo është arsye se nuk është nërmarë akoma aktive të prindë, në zonë janë që kanë rrëdhën ka fundi i vitit të kaluar, pra kanë qenë, disa ditë kanë qenë festa, disa nga dëtora të tonë nuk kanë qenë rrëdhën për një të qëshim, pas ta e vetëm në cilën që vitë është pyre në të qitë i gjithë për të disiplinore, dhe sojmë dispozitën e nenit 17 paragrafi 4, se a do të kemë mandat dhe autorizime ligjore që ne si ZPD ti trajtojmë të landë pasi që ligjët ka hymë fëqia. Dhe tash për tash landë i kemë të blokuara, me përjashtim të jetimeve disiplinore të cilat janë hapër si jetime disiplinore para se me hy ligjën fëqia, ato janë duke vazhduar në rrjetën normale saj, ndërsa landët të cilat i kemi në jetim preliminar, ato janë të blokuara, dere nga vendime ose nga udhime që do të rjedh nga kjo mbledhje përbashkët. Faleminderit. Faleminderit, prokurorë Noni, unë e pashë që udhëzimet janë të kriju për zbatimin e ligjit për rregullsinë disiplinore, po ashtu u fol nga ana dy kryesuesve se duhet edhe rregulloria të hartohet. Mirë po, për post regulorës, mendoj që duhet të hartohet edhe një udhëzim apo një manual për zbatimin e normave që do të përcaktohen në regulorën e re, dhe me thonë për pjesët teknikë dhe administrative, sepse ne të gjithë që punojmë gjyqtarë që komisionet dhe këshillave, kemi pa që është të dëmbët dëshme, përveç regulorës ta kemi edhe një udhëzim apo një manual që do të përcaktohet të edhe pjesët me detale ose veprimet që të vëndërprom për këtë rast këshilli apo komisionet dhe këshillit. Faleminderit. Dikush tjetër, a do me marr fjalën? Nëse nuk ka kush, atëherë... Jo, profesor, vetëm deshta më informu se sa i përket asaj pjesës se deri në hartimin e rregullores, çka do ndodh, ne veç kemi përgatitur një udhëzim apo jo zus për gjyqtar, edhe autoritetet kompetente si shparashin me lisë, ndërsa na kemë themelu dhe i grupu nus për artimin e kësaj rëgullore. Po, një ta kemë që patë me kryesuesin e këshillit prokurial, vendosën që në njërë përbash të bojmë një grupë për nus, që të e po prasishtë që lizi për përgjësi disiplinohet gjyqtarëve prokurorë është po thuaj se e njëjtë me specifika shumë grullë. Falemderit. Falemderit. Unë në, Areni. Kryesues, unë kërkoj që natyrisht brenda mandatit juaj që edhe nëse dyhet të përfshihemi në hartimin e këtyre rregullorëve, posaçërisht të përfshihemi në hartimin e rregullorës që do të jetë për bartin e personelit të ZPD-s dhe sistematizimin e vendeve të tyre të punës në Këshillin Gjyqësor dhe Këshillin Përgjatës të Kosovës. Faleminderit.
Faleminderit. Dikush tjetër? Mirë, tash ne kemi dy alternativa. Një ne kemi formë vendimi, një ne në formë uzimi. Me cilën formë po shkojmë? Çështën e motivit. Jo. Almend a keni prop? Çfarë do të? No, kryetari i komisionit. Unë mendoj që vendimi prapse prapse është më i fuqishëm dhe jam për të qenë vendimi për këto paragrafe, më shkoj me vendim jo me ozim. Po, me vendim. Ndoshta ma tepër na ndihmon kryetari i komisionit për çështje normative, po unë po jap një mendim timin, me që dispozitat ligjore do mos do duhet zbatuhen, dhe ne vetëm mund të alëshujem një ullëzim me qëllim të sharimit të këtyre dispozitat ligjore pas ndërhyrje në dispozitat. Por është ullëzus, me qëllim që ta bojmë matë letë zbatimin e këtyre dispozitave përfundintare që janë në legjë. Qëllimi ju në ka qenë vetëm për me nëzjerë për anëtorve të shqide që me posë një mendim matë qartë. Por, ne s'kemi ndru asgjë nga dispozitat ligjore posë që po dojmë zyra e prokurorit disiplinuar me posë të qartë që me këdo dy paragrafe që kemi parapo në uzim që londët që i ka në procedurë dhe londët që ka në ardhë, deri sa ligji ka hinë në fuqi, duhet me i kry ashtu si që e përcakton ligji dhe në brenda afateve që i ka dhonë ligji. Për procedurën tjetër, me siguri që së shpeti edhe ne, me datën 28 e kemi tirë një mbledhet këshillit prokurorit të Kosovës dhe do të caktojmë grupin punus, i cili do të ju bashkangjitet grupit punus të këshillit gjyqësor të Kosovës, shpresoj që në atë grup punus do të kemi edhe partnerë ndërkombëtar, do të kemi edhe njerës prej zyrës e prokurorit disiplinuar dhe mandej do t'i hartujem regulore përbashkët që do të nënshkruat si që tha dhe kryesusin nga dy kryesus të kshilat edhe gjysore dhe prokurial. Mëndimi jam është nëse edhe në plëtsisht e përkroj kryesusin kshilit prokurial të Kosovë sepse edhe nga praktika na kemi hosër raste kur është nxedh udhëzim për zbatimin e ligjës. Në më thonë nuk kom hoson në ndonjë vend që onzen ndonjë vendim për me zbatu ligjën. Po ma e arsyeshme dhe ma që në praktik që ka qenë do të nxjerrët një onzen, ashtu po më ndenjë. Në lejën tonë, Kryesus, ligji është ligje dhe për nga fuqia vetë është i zbatushëm, është i pa kuptim të marë vendime për zbatim të ligjit. Uzimet janë diçka tjetër, janë të mirë se ardhën, është në regu. Vendimi është shumë këtë. Me vendim nuk më është mja fuqi ligjit, ligji ka fuqi si pas ligjit vetë. Faleminderit. Faleminderit, dikush tjetër? Mirë, atëherë do më thonë, dhe tash po do menon mendimi që me shkuar në formë të uzimit, atëherë kush është që qësë votim që të nëzire të uzimi për zbatimin e ligjet për përzinë disiplinore të gjyqtarë dhe prokurorëve. Kush është për? Faleminderit. Kundër, një, abstenim, së atërë me shumë i zvota, konstatoj se nëzirë të uzimi për zbatimin ligjet për përgjithin disiplinore të gjithore dhe prokurorve, me këto paragrafe, do të tëtë paragrafi i parë, apo pika i parë, obligua zyra prokurorit disiplinore dhe dy komisione disiplinore, a i këshillit gjyqësor dhe këshillit prokurial, që në afat për 6 muajve, nga hyrja në fuqi e ligjet për përgjithin disiplinore të gjyqtarë dhe prokurorve, të përfundoj të gjitha lëndët e mbetura në punë. 2. Procedurat hetimore dhe procedurat disiplinore të filluara para hyrjes në fuqi të këtij ligji do të vendosen dhe përfundojnë në pajtim me dispozitat e ligjit në fuqi në kohën kur ka filluar hetimi dhe do të përfundojnë brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e këtij ligji. 3. Zyra prokurorë disiplinor obligohet që të gjitha lëndët e pranuara pas hyrjes në fuqi të ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve ti transferoj tek autoriteti kompetent në pajtim me dispozitat e këtij ligji dhe ligjet për procedurën e përgjeshme administrative. 4. Zyra prokurorit disiplinor po ashtu obligohet
që të gjitha palët ankuesit pasurisë në fuqi të këtij ligji t'i adresohet tek autoriteti kompetent për paraqitjen e ankesave për shkeljet disiplinore ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. 5. Obligohen kryetarët e gjykatave dhe prokurorët e prokurive për pranimin e ankesave dhe shqyrtimin e tyre në përputhje me dispozitat e ligjit numër 06 fraksion R viz 057. Dhe 6. Vendimi në fuqi ditën e shkrimit nga kryesuesi i Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurial. Këto do të thotë në ato pikat, të cilat edhe dhe të cilat u miratun nga dy këshillat. Pika 2 është diskutim lidhur me Pika 2 është diskutimi lidhur me rregullimin ligjor të statusit të veçantë të stafet mbështetës të gjykatës dhe prokurorive. Ne së bashku edhe me kryesuesin aktual kur kemi diskutuar lidhur me ligjin për pagat para Komisionit për Legjislacion dhe Imunitete, Kuvendit të Kosovës, kemi përposhtë që kemi kërkuar trajtim të barabartë që gjyqësorët me dy pushtetit tjera të legjislativ dhe ekzekutiv, pashtu kemi kërkuar që me stafin mbështetës i gjykatës dhe prokurive të ketë një status të veçantë, sikur që e ka dëgona policia dhe ministria punëve të jashtme. Ky është propozimi i ynë do thotë në atë takim para Komisionit për Legjislacion. Lidhur me këtë çështje, me qenë se është një çështje që na prekupon të këshillave, kemi pa të arsyeshme që edhe me këtë çështje diskutojmë së bashku të këshillat. Hapi diskutimin lidhur me këtë. Faleminderit kryesues për fjalën. Me qenë se ka qenë një grup punus për hartimin e koncept dokumentit për shërbimin civil që i përket sistemit të drejtësis, ne edhe në takimin e mbajtur edhe brenda në Kosovë, por edhe jashtë, të gjithë kemi qenë unanim duke i përfshirë edhe sindikatën e sistemit të drejtësis, sindikatën e judikaturës, që ne ta ruajmë statusin e shërbyesve civil, por të kemi një status të veçantë për faktin që kemi specifika edhe në çështjen e detyrave dhe përgjegjësive që i kemi, por edhe në çështjen e klasifikimit të pozitave aktuale që i ka bërë administrata publike e Kosovës. Në këtë drejtim, ne kemi pasur takim të përbashkët dhe ka rastisë që edhe unë të jem edhe në Kuvend të Kosovës para Komisionit për Legjislacion për të diskutuar për këtë çështje dhe kemi kërkuar që të respektohet ai koncept dokument, sepse ka qenë vullnet i të gjithë përfaqësuesve të sistemit të drejtësisë, duke i përfshirë edhe sindikatën, por edhe i vetë përfaqësuesve të administratës publike që kanë qenë prezent. Ligji aktual, i cili po pritet së shpejti të kalojë në Kuvendin e Kosovës, fatkeqësisht nuk e ka njohur këtë status dhe për çudi ju ka njohur status të veçantë. Na nuk kemi për atë që të mos i njohet statusi i veçantë kategorive të tjera, por ju ka njohur statusi i veçantë kategorive që janë pjesë ekzekutive e qeverisë apo kuvendit të Kosovës, ndërsa nuk ju ka njohur statusi i veçantë pushtetit të tretë që e kërkon kushtetuta e vendit, kushtetuta e Republikës së Kosovës. Në këtë drejtim ne kemi përgatitur edhe shkresë, ju kemi drejtuar me shkresë, por e kemi edhe një shqetësim që na i kanë ngrit njerëzit tonë që punojnë në sistem e të cilët me një udhëzim administrativ të nxjerrur nga administrata publike ju kanë ndryshuar statusi edhe pse e kanë pas statusin e shërbyesit civil në status të stafit teknik. Nga bisedimet që i ka pas administrata, po më duket edhe ju, keni qenë shkërzen ju dhe lavdimi, jeni pajtu me administratën publike që e ka qenë ju zim, administrativ të cilën e kanë zirë administrata publike dhe ne do duhe që ta unifikojmë shërbimin civil në brenda sistemin të drejtësisë, sepse ashtë ma larkë për njerëzit të cilët e kanë fitu këtë status, njerë nuk mund t'ja marim letë, edhe
fundi fundit, ne obligim ligjore kemi me zbatu dispozitat e ligjit për këshillin prokurial të Kosovës dhe këshillin gjyqësor ku thot, këto dy institucione nxjerrin akte nën ligjore me cilat e rregullojnë edhe çështjen e pozitave që i kemi dhe ja dërgojnë administratës publike. Prandaj, unë mendoj që ne, zoti kryesues, edhe njëherë, nëse pajtohen antarët e këshillave, t'ju drejtohemi me një letër, të kërkojmë që nëse dikujt i njihet statusi i veçantë në shërbimin civil, atëherë do të ishte shumë ligjore, shumë kushtetuese që t'i njihet statusi pikërisht administratës suën, sepse jemi pushtet të cilin e njeh në një katër i kushtetutës. Nëse nuk i njihet askujt statusi i veçantë, atëherë edhe ne do të pajtohemi që ta kemi statusin e njeh siç e kanë shërbimi civil i gjithë institucionit në Kosovë. Faleminderit kryesues. Hapi debatin, diskutimin lidhur me këtë çështje. Do të dikush më marr fjalën? Për njoftimin e juaj, ne beso që dhjo këni moni kërkes nga administrata, sindikata administratës, sindikaturës, dhe ta kërkojnë një ngritje kështë të pagës, që është dhejtu të mënë edhe institucioneve të ekzotive, dhe ta kërë përlemru një loj bojkotit them ashtu të punës nëse nuk realizohen kërkesat e tyre. Po shpresoj që është mirë tash me ligjin për pagat, to që është tregullon njëra për gjithmonë dhe mos ketë më vështirësi, probleme apo kërkesat që parashtohen qoftë nga sindikata, qoftë nga shoqëri tjera. Ka dikush, do me morë fjallin dikush? Nëse nuk ka, do thot, për diskutim, atër, kësu si, nëse një propozoj që ne mund të detomi edhe njerë komisionit parlamentar, lidhëm me këto kërkesat, mund të përdorim këtë rrugën e komunikimit, dialogët me ekzekutimin. A pajtoni me këte? Atër kush është për? Përëndit, kundëra ka? Sva pësërim? Sva të konstatesim në atërët propozimi që në dy këshillet të i drejtohemi ekzekutivit lidhur me qështën e statusit të punëtorve gjithës shërbyësve civil në administratën e judikaturës, gjyqësorëve dhe prokurisë. Tash kemi dy pika që në bydhën, me kash. Më fali, para se me do thonë pika the të diskutim lidhën me zbatimin e nene 35 paragrafi 7 i ligjit për gjykatat numër 06 fraksion 9 viz 054 dhe diskutim lidhën me kompenzimin e antarëve të këshillave. Do thot propozime që këto dy pika të jenë të mbyllura që zbatim, a jeni pro apo që të jetë apo kush është që këto dy pika të jenë të mbyllura? Faleminderit. Kundra ka? Ska abstenim? Ska. Konstatoj se mirë ato të propozime që këto dy pika të jenë të mbyllura. Faleminderit për pjesëmarrje për